Nëse kanë dalë, po ta them tash haptas, ato nuk i kom shpik une. A kupton? Jo, vallai ki shpik ti. Ato, jo, ato kanë dalë lajme, kur dali qashtu t'i shohësh. Edhe, nëse ti, po thu je kthy te familja, më fal, po të dëgjom, nëse ti po thu je kthy për familja, e pse pra, pse je kthy te familja? A i kom shpik unë ato? A i kanë dalë, pse je kthy, pse, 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 Ka dash ti me ik pra, prej, ta që kanë marrë Gjerman, me ik te familja, e pse ki? Unë s'kom shpik ato janë, Jo, ti ki shpik. janë nëpër media, vlla. Jo, ti ki shpik, ti ki shpik mediat. Jo, qysh muj me shpik unë, çka kurse? Tani pi akuzon mediat gjermane për rren. Çka? Wow. Oke, prit një sekund. Mediat gjermane janë shumë të sakta. Mu edhe a din ti zotni që unë ty për këtë punë, muj me qitë në gjyq, në gjyq në Gjermani. Edhe s'ki nevoj mi akuzu, edhe s'ki nevoj mi akuzu, jo s'ki desht se s'ki pas çka me thonë. Ti the qështu, unë e kum dash, kum ik për me shku te familja jeme, po? Fiks. Apo, e pse ti ki, pse pra tyje, ai shteti gjerman të ka marrë, apo me ti? E po, ajo është pjesë e rrëfimit jetës që unë që dash, nuk e shfaqe. E po pra unë e kom pa, jo, edhe s'kom thënë, nuk di unë çka ka ndodhë. Jo, ti ki folë si me ditë, po. ti, jo, që po, mu drejto mos e me mu jetë të bisedu. Në të marrin fëmin, nuk në tonë ti. Vretja për... A je tu fol me mu? Është punë e sajna, ama po, për capet... A je tu fol me mu? Ti e ki shfaq lajmin, që une ti i ki thonë pikrisht, ti i ki pikrisht Benitës po. Edhe Tonit, ju ki drejtu me fjalë që une kum ik prej familjes teme, une jom tu viktimizu, une nuk e kum desht nonen, as baben. Ti, e qe ku është shpikja jote? Ti je shpiks. Se ti ki thonë, po ti ma ki dredhu mu lajmin, ti ma ki dredhu mu lajmin, ti ma ki dredhu mu lajmin, që unë kum ik prej familjes teme. Ti je mirë boll me mu, je mirë boll me mu, je mirë, po, tash mja që se s'ki, nuk ki argumente, nuk ki, nuk ki argumente, tu pi tamel, unë kum arrit në Big Brother, tu pi tamel, he, qka tash? Më kanë marrë? Për lajka që bën shumë se kuqeq. Për lajka bëj? Unë e followersat s'kom pas. Edhe qesin jashtë, ajde. Po, a? Nominoj.